Të nderuar besimtarë, miq nga Shqipëria dhe kudo që ndodheni, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Jemi në një tjetër emision në Koha për Syfyr, ku do flasim për Ramazanin në përgjithësi, për vlerët e Ramazanit, dobit, çështë e Ramazani, si preket në aspektin e ajeteve kuranore, po ashtu edhe në aspektin e traditës profetike. Dhe për të folur për këtë, kam në studio të ftuar Myftiun e Kuksit, Zotin Islam Hoxha, njëkohësisht edhe kryetari i Këshillit të Përgjithshëm të Komunitetit Musliman të Shqipërisë, ku bashkë me kolegun Dorian Demetja do flasim për temën e sotme. Islam, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Le të themi, tashmë është një fakt që Ramazani është një ndër pesë parimet më kryesore të fesë islame. Çfarë simbolizon Ramazani? Çfarë është Ramazani? Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Falenderimet i takojnë Allahut xhelle xjalaluhu. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë profetit ton, Hazreti Muhammed Mustafas, sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, paqja, mëshira, rahmeti dhe mirësit, Allahut xhaleshanu qofshin mbi të, mbi familjen e ti, shokët e ti, dhe mbi gjithë ne, gjithë besimtarët musliman, kudo që janë. Si që dim, tani më të gjithë, muaji i Ramazanit është obligim, është urdër kuranor, është një adhurim i madh, të cilin të gjithë besimtarët musliman në të katër anët e botës e vlerësojnë dhe mundohen të vlerësojnë atë siç meriton vlerësohet. Në Kur'an Allahu Gjeleshanu na ka tërhequr vërejtën dhe na ka bërë qartë rëndësinë e këtij adhurimi, duke na thënë Bismillahirrahmanirrahim, ja ejuhalladhina amanu kutiba alaykumus-siyam kama kutiba alalladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-azim. O ju që keni besuar, u është bërë obligim agjerimi i Ramazanit, i muajt të bekuar të Ramazanit, ashtu si që ishte obligim edhe për popujt, umetet që ishin para jush. Edhe në një vend tjetër, në ajetet kuranore, Allahu Gjeleshanu e përmend qartazi që është në agjerimi të Ramazanit, shehru Ramazan e ledhi unë zilefi il Kur'an, hudellin nasi u bejinati minel huta u el furkan, sa të ka Allahu ladhim. Muaj Ramazanit, shehru Ramazan, muaj Ramazanit, është muaj në të cilin zbriti Kurani fisnik, si dritë, si udhëzues, si orientues në rrugën e drejtë, në rrugën e lumturisë, në dynja dhe në ahiret. Ramazanin, si adhurim e shikojmë edhe në shumë hadithe profetike, si që është hadithi që shumica e besimtarëve muslimanë kanë dëgjuar shumë në përfaltor, në përgjami, që është bunja e islamu ala khamsin, shahadetin an la ilaha illallah, wa anna muhammeden abduhu wa rasuluh, wa iqamis salah, wa itaiz zaka, wa hajjil bejti men istita alihi, wa saumi shehri ramadan. Pra, këtu përmendet, në më thamë, agjerimi i mujtë Ramazanit bashkë me kushtet shtyllat tjera të islamit. Agjerimi i Ramazanit është një adhurim i madh. Si që pamë edhe në ajetet kuranore, Allahu Gjeleshanu, këtë lloj adhurimi, ju a kishte bërë obligim edhe besimtarve të tjerë të më parëshën para umetit të Muhammed a.s. Sigurisht që forma e adhurimit nuk është kush që tjetë e njëjtë me këtë që kemi nësot. Por forma e adhurimit, të agjerimit, që është sot, është forma më e përsosur që praktikohet në historinë e njerëzimit. Këtë e shikojmë në praktikën e pejgamberit tonë, sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, dhe inshallah ky lloj adhurimi do të vazhdojë të praktikohet nga besimtarët musliman deri në ditën e fundit, në ditën e kiametit. Pra, siç e tham edhe në bisedë sipër, agjerimi i Ramazanit është e rëndësishme të theksohet që është adhurim. Është ibadet. Dhe sigurisht që ky lloj adhurimi, ky lloj ibadeti duhet të bëhet njët. Pra mbahet me njët, mbahet me qëllim. Dhe njeti mund bëhet që nga koha iftarit të ditës më përpashme, dhe në kohën e drekës të ditës të cilën ne do të agjerojmë. Pra, agjerimi Ramazanit është një nga 5 shtyllat e besimit islam, të cilin e praktikojnë në mënyrë të madhërishme, në mënyrë demonstrative, gjithë besimtarët musliman, kudo që janë. Po në aspektin, në argumentet e sunetit, si e shifte
Edhe çfarë rëndësie jep te profeti Muhammed paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të Ramazanit? Në një hadith pejgamberi jon sallallahu ta'ala alaihi wasallam thot: "Men sam Ramadane imanen wa ihtisaben, ughfira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush e agjeron muajin e Ramazanit me besim dhe me shpresë, Allahu ja fal atij të gjitha gjunat, të gjitha mëkatet që ka bërë më përpara. Mjafton pra që këtë lloj adhurimi ta bëjmë me sinqeritet dhe me besim të plot, pra me ikhlas. Me ikhlas. Madje këtu mund të shtojmë edhe pjesën që jo me marrëte për kufizimin më të vogël që mos të hajmë, mos të pimë, domethënë nga ngjimi deri në perëndimin e diellit, por agjërimi të jetë i shoqëruar me të gjitha ato shisat dhe gjymtyrët tona që më të vërtet të dalim të domethënë ashtu siç ka thënë profeti, domethënë të përgëzuar nga ky hadith me gjunahet të falura, po njëkohësisht nga ana tjetër me lartësim të shpirtit, sepse besimtari jeton me devocion katër kushtet e Islamit, edhe me të vërtet pra që të dalim me gjunahet të falura duhet që mos ta agjëroj vetëm stomaku, po ta agjëroj syrin, veshin, gjumën, kuptimin që gjitha gjymtyrët jenë të kujdesshme dhe mos bëhen pjesë e haramit. Mund ta shtjellojmë pak për këtë se mund të ketë dëgjues që mund të dëgjojnë për momentin dhe thonë si mund të agjërohet me sy, si mund të agjërohet me vesh. Kupton? E drejtë është, kur thebi agjërimi edhe me shisa dhe gjymtyrë, që këto shisa dhe gjymtyrë do të kemi kujdes në marrëdhëniet me njerëzit e tjerë, në marrëdhëniet me haramin dhe halalin. Pra nëse është ndaluar për të parë diçka, atëherë i bie që dyfish të jetë në Ramazan më tepër, në kuptimin asaj që mos të cënojmë agjërimin. Jo sa agjërimi prishet, pra, por e cënojmë vlerën e agjërimit dhe sevapet janë në minimum. Pra në momentin që neve agjërojmë, pra kemi kujdes syrin nga haramet, gjuhën tonë nga përgojime, thashë themet, por edhe veshin nga dëgjimet të tilla, do të thonë, dorën, këmbën, edhe dorën, për shumë, nëse dikushi ju ofendon ose ju fyen, apo ju godet, ju mos ju përgjigjeni në të mënyrë, thot profeti alayhis salam. Ose Zoti jam agjërueshëm. Po, po thonë që jam i agjërueshëm dhe të rriqeni. Ose një fjalë tjetër thot profeti, Zoti nuk ka nevojë për njeriu që të ndaloj ushqimin dhe pinën e tij nëse ai nuk ndalon veprën e keqe dhe fjalën e ligë. Për shembull, dhe kjo çfarë tregon? Tregon atë që tha edhe miftiu i nderuar që la'alekum tattaqun, ajo pjesa e dytë. Do thonë la'alekum tattaqun, do thotë që ju shpresohet që ju të bëni të devotshëm. Pra agjërimi vjen si adhurim që njeriu një herë në vit të hyjë në një dush shpirtëror dhe të dali pas ti i pastruar nga mëkatet. Kjo është synimi, nëse arrim këtë, do më thëmë e vërtet, kemi kaluar një muaj, po. Tani të gjitha dhurimet në fen islame, si namazi, lutja, të gjithë, duke përfshirë të gjitha, kanë si qëllim përsosjen e moralit njeriu, kanë ngritjen shpirtërisht të tij dhe largimin nga veset e këqija dhe nga dëmet që mund të ketë njeriu. Po agjërimi nga çfarë e largon agjëruesin besimtarin? Në këtë aspekt mund të kujtojmë një hadith të pejgamberit alayhis salatu wassalam, i cili një ditë ku po qëndronte me sahabët e nderuar, thotë: "Në qoftë se këtu para jush, para shtëpive tuaja do të kalonte një lum, dhe ju të lashit 5 herë në ditë në këtë lumë, a do ngelej pa pastërti në trupin tuaj?" "Jo", përgjigjen sahabët. Kështu thot është edhe çështja e namazit. Pra namazi e pastron njeriu nga mëkatet shpirtërore, nga mëkatet që ka bërë me dorë, që ka bërë me gjuhë, që ka bërë me sy, që ka bërë me vesh, pra me gjithë gjymtyrët e trupit. Të njëjtë gjë mund ta themi edhe në lidhje me agjërimin. Në muajin e Ramazanit, Allahu xhaleshanu lidhë me agjërimin e këtij muaji të madh dhe të veçantë, sepse është muaj i madh dhe i veçantë, është i dallueshëm nga gjithë muajt e tjerë. Në shumë aspekte, dhe ne do t'i përmendim shkurtazi pak më vonë, Allahu xhaleshanu thotë çdo punë e njerëzit është për të. Është për vetë atë, përveç agjërimit. Shpërblimin e ti, thotë Allahu xhaleshanu, shpërblimin e agjërimit, e japë vetëm unë. Sepse në agjërim ka një sinceritet të madhë.
e tham edhe më përpara që është e sinqeritetit, sepse nuk ka hipokrizi, nuk ka riaset. Është nga nuk ka ria, nga dhurimet që nuk ka dyftyrësi. Nuk ka dyftyrësi në çështën e agjërimit, të agjërimit, sepse po doj dikush fshej orazi edhe mund të haj ose edhe mund të pi. Por në këtë rast, sinqeriteti që ka në zemër, besnikëria që ka ndaj këtij lloji adhurimi, fjala dhe premtimi që ka ndaj Zotit, dëshira për të përfituar nga mirësia e agjërimit dhe begatia e muajit Ramazanit e bën atë njeri me karakter të pastër, me karakter të fortë, njeri të fjalës, njeri të besës, njeri i cili i jep hakun adhurimit të agjërimit. Muaji i Ramazanit është muaj shumë i veçantë dhe gjithë besimtarët musliman e din këta. Edhe ata të cilët kanë studiuar, po edhe ata të cilët nuk janë marrë shumë me studimin e fesë islame, por në traditën e muslimanëve ndihet mirësia dhe begatia e këtij muaji të madh. Për shembull, muaji Ramazanit të gjithë besimtarët musliman e dinë që në këtë muaj ka zbrit Kurani. Në këtë muaj të madh. Në këtë muaj Allahu Xhelaluhu dërgoi me detyrën e profecisë pejgamberin e fundit të gjithë njerëzimit. Në këtë muaj ka ndodhur kjo. Në këtë muaj Allahu Xhelaluhu ka fshehur një natë që është nata e katërt, dhe që ka vlerë më shumë se sa 1000 muaj. Pra, po që se një besimtar musliman e beson këtë natë, e beson vlerën e kësaj nate, e kalon këtë natë me dëshirën për të përfituar nga mirësitë e kësaj nate, duke i lutur Zotit ashtu siç duhet i lutemi, shpreson dhe Allahu do t'i jap atij atë që ai dëshiron. Pra do t'i jap lumturi. Po, në këtë muaj kemi edhe çlirimin e Mekës. E Mekës. Kemi edhe triumfin e luftës së Bedrit, pra ka një sër ndollish, pra që ndodh. Në këtë muaj është një namaz i veçantë, i cili është nafile. Lidhe me këtë çështje, pejgamberi alayhis salatu wassalam thotë: "Në qoftë se dikush fal namazin nafile, në muajin e Ramazanit, merr sevapë si të kishte falur farze në muajt para Ramazanit. Ndërsa për namazet farze që fal gjatë muajit Ramazanit, merr sevapë me dhjetra." Me ditra sevape, pra ndryshe nga muajt e tjerë, shpërblimi që jepet besimtarët musliman për adhurimet, farz apo nafile, për punët e mira, për sadakat, për teubet, për çdo mirësi që bën, sado e vogël qoftë ajo, shpërblimi që jepet atij është shumë më i madh se sa në muajt e tjerë, sepse këtu është sekreti, këtu është begatia, këtu është mirësia Allahu Xhelaluhu. Pejgamberi alayhis salatu wassalam, për shembull, në muajt Ramazan e lexonte Kur'anin më shumë se sa herë të tjera. Dhe po çdo shkruaj që lexon besimtari musliman në këtë muaj, Allahu do t'i jap atij nga 10 shumë fish më shumë. E shumë fish më shumë derisa në natën e katërt, siç thon disa dietar, Allahu xhelishanu po çdo punë të mirë atij jep deri në 30.000 sevape. Për çdo vepër të mirë. Pra, është një muaj që çdo musliman synon të përfitojë maksimalisht nga mirësitë e muajit Ramazanit. Një nga kuptimet e muajit Ramazanit në aspektin jo terminologjik, po në fjalor, ose në kuptimin e gjuhës arabe, fjala Ramazan ka kuptimin edhe shiu të vjeshtës. Për shembull, gjatë gjithë verës, i nxehti i madh, çfarë bën? E ka djegur, e ka përvoluar, dhe e ka ndotë ambientin. Tërsa shiu i vjeshtës, çfarë bën? Bie dhe e pastron. Gjithë ato mikrobe dhe ato. Po kështu, ka edhe një kuptim tjetër, për shembull, ka kuptimin Ramida, që do të thotë i nxehti përvoluesi i muajit gushtit. Pra, një zetë përvëlluës. Me një vend tjetë e pejgamberi alayhis salatu wassalam lidhe me Ramazanin, thotë mustujni, erdi Ramazani, iku Ramazani. Por erdi muaj i bekuar Ramazan, pra erdi muaj Ramazanit, sepse Ramazan është një nga emrat e Allahut Xhelaluhu. Pra, edhe këtë e kuptojmë pra, që është një emër i veçantë, është një emër i madh. Muajt Ramazanit ka disa gjëra tjera të cilat janë të rëndësishme teksor. Çfarë është? Syfir. Pra thamë që janë namazit të Tarawih, që është 24 dhe falet në gjithë botën islam, 24 si që falet në Mekë, Medinë, në Kutë Sherif, dhe në gjithë botën muslimane. Është iftari, është syfiri. Të janë disa element, do më thënë që... Po, disa element, tek të cilat ka shumë mirësi. Mund të themi disa dobi, do më thënë duke fut edhe këto elemente dhe dobi të Ramazanit në përgjithësi që... Po, pejgamberi alayhis salatu wassalam ka hadithe, lidhe edhe me syfiri, lidhe edhe me iftarin. Për shembull, pejgamberi alayhis salatu wassalam thotë, ngrihuni thotë në syfir, qoftë thotë për të pirë thotë edhe një gllëj kuj. Sepse ka bereqet në syfir. Pra Allahu xhelaluhu ka zbrit bereqet në syfir. Në një hadith pejgamberi alayhis salatu wassalam thotë,
Pa dyshim se Allahu dhe engjit e ti zbresin mëshirën bi ata që ngrihen në syfyr. Pra, është një hadith që na e shpreh shumë tregon qartë se çfarë vlerë ka syfyri. Do sa në lidhje me iftarin, pejgamberi alayhi salatu selam thotë kushdo që shton iftar, qoftë edhe me një gotë ujë apo me pak hurma, merr dhe përfiton nga sevapet e dhënit iftar. Që do të thotë, ai person i cili i shton iftar një besimtari tjetër agjerus, merr sevapë aq sa ka marr agjerusi, pa ju paksu sevapet agjerusit. Pra, është një mirësi tjetër që Allahu xhaleshanu ju jep besimtarëve dhe atyre të cilët ja dinë vlerën iftarit, syfirit, agjerimit, Kuranit, sadakas e tjerë. Në këtë muaj shtohen veprat e mira, siç e përmendi edhe drejtori i nderuar. Shtohen veprat e mira dhe shpërblimi i tyre është shumë më i madh se sa muajt e tjerë, shumë fish. Ndër dobit kemi edhe dobi fizike, dobi shëndetësore, përveç atyre shpirtërore, domethënë që me të vërtetë edhe ke dobit, pavarësisht se neve agjërimin e mbajmë për hir të Allahut, sepse është një adhurim, është një obligim, po nga ana tjetër Zoti na jep mirësi, domethënë që nëpërmjet këtij agjërimi, domethënë ne përfitojmë edhe në aspektin shëndetësor. Domethënë un pa hyrë shumë në detaje në aspektin mjekësor të shëndetësor, po mund të them për shembull me pak fjalë që agjërimi i muajit Ramazanit, domethënë e thën doktora këtë që është një operacion pa bisturi, ose kur thonë që bën ndikimin, domethënë ndikon pozitivisht ose bën përmirësimin po. E sëmundjeve të zemrës, të mëlçisë, veshkës, domethënë ka sidomos stomakut, edhe sidomos stomakut, domethënë sepse është si puna e atit motore që lodhet e lodhet gjatë gjithë vitit dhe kërkon një shplodhje, si puna e atit punëtore që punon gjithë ditën në mbrëmje pastaj shlodhet, ose puna nxënëse që gjithë kohën gjatë shkollës, domethënë mbaron viti shkollor. Ka nevojë edhe për pushime po. Kështu është edhe puna e stomakut, domethënë ka nevojë që gjatë gjithë vitit ka punuar dhe ajo shplodhje bën që ai të pastrohet nga helmet e ndryshme të trupit dhe të rigjallërohet. Pra kemi shumë dobi nga ana shëndetësore, pa prek pastaj pjesën në aspektin e edukimit të egos, të moralit apo çështjeve të tjera shpirtërore. Të qëndrojmë edhe pak te gjithë ato elementë që përbënin Ramazanin, ne përmendëm edhe teravit. Mund të qëndrojmë pak te vlera e teravive dhe funksionin e xhamive në këtë kohë. Teravit, falja e namazit teravive është një namaz sunnet, pejgamberit alayhi salatu wasalam, është një praktikë që në kohën e profetit ton, një praktikë e cila ka vazhduar edhe në kohën e sahabeve, në kohën e Bubekrit, në kohën e Omerit, Osmanit dhe Aliut, radiallahu anhum, dhe vazhdon deri në ditët e sotme, është një adhurim i veçantë dhe i posaçëm i muajit Ramazan, vetëm për muajin Ramazanit, sigurisht që vlera e këtij lloj namazi, që hynë edhe në kategorinë e namazit natës, një kosisht, që profeti alayhi salatu wasalam gjatë gjithë jetës tij ka falur namaz natë. Dhe nuk e ka braktisur asnjëherë, atë mund të themi që për profetin ton, ai ka qenë vajib. Dhe sa namazi i teravis është sunet për ne, por që ka vlerat të mëdha. Ndoshta ka vlerat e vajibit, mund të ketë vlerat e farzit, Allahu alem. Por mirësia e këtij namazi është shumë e madhe, dhe shpërblimin e saj sigurisht që do ta japë vetëm Allahu xhaleshanu. Për këtë arsye, gjithë besimtarët musliman mundohen që teravit të mos i praktisin. Në gjithë botën islame, po kështu edhe në Shqipëri, në gjitha xhamiat tona, aty ku kemi imam, xhamati është i kujdesshëm dhe më një pas namazit të jetësis, falin edhe namazin e teravis, e cila kalon në një atmosferë shumë të këndshme, shumë shpirtërore, ku shpesh e shoqërohet me salavate për profetin alayhis salatu wassalam. Siç e dim, salavatet janë lutje, një lloj lutje, të cilat janë të pranueshme dhe nuk kthehen mbrapsht. Dhe shumë e rëndësishme për një besimtar musliman, sidomos gjatë muajit Ramazanit, të bëjë ato lutje të cilat pranohen dhe që nuk kthehen mbrapsht, dhe salavatet janë një nga ato lutje që ata bëjnë sinqerisht. Është i rëndësishëm, edhe këtë kam dëshirë ta theksoj, që në hadithet e pejgamberit alayhis salatu wassalam shikojmë që në ditën e kiametit agjerimi dhe leximi i Kuranit do të bëjnë shefat për personat të cilët kanë agjeruar dhe kanë lexuar. Agjerimi do të lutet Allahut xhaleshanu, o Zot, fale filanin ose personin i cili ka agjeruar.
sepse e ka braktis ushimin, pijen dhe çdo kënaqësi tjetër përkohshme të kësaj dhunjoje për kënaqësi të Zotit. Thjesht për të zbatuar një urdhër të ndit, për të kryer një adhurim të madh, që është adhurimi i agjërimit. Po kështu edhe Kurani, të të bëjë shefat për personin i cili ka lexuar Kur'an shumë, ka përfituar prej Kur'anit dhe e ka mbajtur gjallë atë në jetën e tij, në zemrën e tij, në praktikën e tij, edhe ai do t'i lutet Allahut, o Zot, fale filanin, mëshiroj atë, bëj nga banorët e xhenetit atë, sepse ai e ka më ka lexuar mua, ka përfituar nga mësimet e Kur'anit, ka praktikuar Islamin dhe ka qenë një njeri shembullor i cili, domethënë, e ka jetuar Islamin siç i ka hije një besimtar të mirë, një besimtar të sinqert, i cili ka ndjekur gjurmët e Profet Ali selam. Pra, është shumë e rëndësishme çështja e shefatit, të agjërimit dhe të leximit të Kur'anit. Pra, për të vazhduar fjalën e miftiut, që më të vërtet agjërusin e përcjellin një sër obligimesh, një sër punësh nga fillimi i ditës deri në fund, dhe po të shikojmë me kujdes për të përmbledhim gjitha këto që tham deri tani. Domethënë që nga koha e syfyrit kur çohet, domethënë me atë qëllimin, domethënë për të ngrënë syfyrin, me ato qëllimin për të falë namazin e sabahut, pastaj gjatë gjithë kohës me agjërim, duke falur namazet që janë në mes, pastaj duke arritur me iftarin, duke bërë atë lutjen e pranueshme të iftarit inshallah, duke ngrënë iftarin, pastaj duke vazhduar me teravit, mundësisht madje me teravit shkojmë madje në përxhanie edhe me fëmijët, në mënyrë që të shoqërohen, të shikojnë, domethënë përfitojnë nga atmosfera vëllazërore atë që formohet, plus pastaj edhe namazi i natës deri për syfir. Domethënë, po ta vëmë re me kujdes besimtarin që agjëron e shoqëron një sër, edhe ai është një jetë dinamike. Është një jetë dinamike gjatë gjithë kohës, është në prezencën e Zotit dhe një marrëdhënie të ngushtë dhe jeton me devocion në vërtet katër kushtet e Islamit. Prandaj është një profeti zakonisht i madh. Është e rëndësishme të theksojmë edhe një hadith tjetër të pejgamberit alayhisalatu wassalam që thotë për besimtarin, për agjërusin ka dy gëzime. Koha kur hap iftar dhe koha kur takohet me Allahun xhelishanu. Tani ne gjithë e përjetojmë gjatë muajit Ramazanit, kemi qëndruar gjatë ditës, sidomos tani verës, ditët e gjata, ditët e nxehta, pa ujë, pa ushqim. Dhe momenti që vjen iftari, ndihemi shumë komod, ndihemi shumë të kënaqur. Do thonë në një farë kuptimi na duket sikur përjetojmë atë kënaqësinë. Po, kalon vështirësia. Kjo është një gëzim i cili nuk shpejt, por përjetohet. Dhe kjo është një kënaqësi e veçantë, por nga ana tjetër duhet shumë herë fokusohemi dhe të mendojmë shpërblimin që Allahu Xhelishanu ka përgatitur për atë i cili ka agjëruar në botën tjetër. Dhe kjo është gëzimi më i madh. Nëse ky gëzim është i përkohshëm këtu, në botën tjetër inshallah, gëzimi që do të përjetojë besimtari musliman për shkak të agjërimit do të jetë i përhershëm, sepse Allahu Xhelishanu nga dyert e xhennetit ka emërtuar dhe ka lënë një portë të posaçme për të hyrë në xhenetin e atij të dëmshuar, derën e Rejanit, portën e Rejanit, nga e cila do të hyjnë në xhenet vetëm ata të cilët kanë qenë agjërues. Inshallah Allahu Xhelishanu na ban edhe neve nga ata njerëz të cilët do të hyjnë në xhenet nga kjo portë. Amin inshallah. Amin, ne jemi në minutat e fundit të emisionit, e diçka të fundit në lidhje, ne përmendëm shumë dobi personale të individit shpirtërore, po mund të përmendim edhe përmbledhësi sa më shkurt disa dobi se çfarë përfiton edhe shoqëria nga agjërimi. Përveç atyre që tham, mund të shtojmë edhe diçka tjetër që në muajin Ramazanit, siç e dim, është edhe dhënia e zekatit. Është rëndësishme dhënia e zekatit sepse ka e fitrit. Sepse dhe e fitrit, sepse dhënia e zekatit sigurisht është farz, por sevapet që merren me dhënien e zekatit, sidomos në muajin Ramazanit, është shumë më e madhe. Po kështu është obligim për gjithë ata cilët kanë plotësojnë kushtet e nevojshme, është edhe dhënia e sadakas së fitrit. Tani kjo është shumë e rëndësishme për shoqëritë muslimane, sepse personat, familjet të cilët janë në nevojë, kanë mundësi që të përfitojnë nga të mirat materiale, të cilat vëllezërit e tyre në besim i ndajnë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam na ka thënë el mu'minu lil mu'mini kel bunyan il mersus, yaqutu ba'du ba'dan. Besimtari për besimtarin thotë janë si puna e tullave që mbështesin dhe mbajnë njëra tjetër. Dhe besimtarët muslimanë të cilët nuk kanë mundësi të mjaftueshme financiare, kanë nevojë për një dorë, për një mbështetje nga ata të cilët kanë mundësi financiare. Dhe kjo tregon dashurinë që kanë
këta njerëz, po njëri tjetrin, tregon vëllazërimin e tyre, tregon respektin, tregon barazinë, tregon, domethënë, solidaritetin dhe humanizmin që ekziston dhe duhet të ekzistojë në shoqëritë muslimane, e cila nuk mungon faktikisht, por duhet të jetë më prezente dhe duhet të vijë duke u shtu dhe u fuqizu dhe të bëhet më e prekshme e më e ndjeshme në gjithë shoqërinë shqiptare dhe më gjerë, pse jo? Ka transmetime të tilla, domethënë që profeti ishte bujar, por kur vishte, kur vinte koha, pra kur vinte muaji Ramazanit, ishte më bujar se kur. Në transmetime të tjera thuhet që ishte më i shpejtë se era. Pra profeti në bujarin kur vinte muaji Ramazanit, pra për të shtuar të fjalën që bën vërtet përfitojnë edhe njerëzit e tjerë me mundësitë që disponojnë sigurisht. Dhe është një muaj që është shkas që të përfitojnë sa më shumë, për bëtë shkas më shumë, edhe në dhënjën e zekatit, muaj Ramazanit. Mirë, unë ju falenderoj të dyve, falenderit për këtë bisedë këndshme, të ndërruar dëgjues që më ardhën në fund të emisionit Koha për Syfyr, uroj një agjerim të lehtë e të pranuar tek Allahu i Madhëruar, bashkë të takohemi sërish në një tjetër emision në Koha për Syfyr.